Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Mos e hidhni më lëkurën e portokallit, ja si ta përdorni për të dobësuar në kohë rekord. Portokallet janë ndër frutat më të shëndetshme, të pasura me vitamin C, A dhe B. Gjithashtu përmbajnë magnez, fosfor, kalcium dhe vlera të tjera ushqyese. Zakonisht pas ngrënjes së portokallit, ju i hidhni tutje lëkurën e tij, por duhet të dini se ato përmbajnë më shumë vlera ushqyese se sa vetë tuli i portokallit. Herën tjetër kur të hani portokall, mos i hidhni lëkurat, sepse mund t'i përdorni në një mënyrë shumë të dobishme. Të mbani trupin në formë. Ato janë shumë efektive në humbjen e peshës për shkak të përmbajtjes së vitaminës antioksidante C, e cila ka aftësi të djegdhjamin. Së pari, qëroni portokallet dhe vendosni lëkurat në një vend të freskët dhe të thatë. Lërini të thajnë dhe më pas janë gati për të përgatitur në formën e çajit. Përbërësit janë: një luk gjelle lëkur portokallit të thara, një gotuj i nxehtë dhe një luk gjelle mjaltë. Përgatitja: shtoni lëkurat e portokallit në një enë me ujë të nxehtë dhe lërini të zinë për 10 minuta. Më pas, kulloni çajin dhe hidheni atë në një filxhan. Shtoni më pas edhe mjaltin sipas dëshirës. Mund të konsumoni 2 gota në ditë nga ky çaj me lëkur portokalli. Kjo do t'ju ndihmojë të mos shtoni në pesh duke mbajtur kështu trupin në formë. Njihuni me kurën më të thjeshtë me 3 përbërës që të gjithë i keni në shtëpi dhe ju ndihmojnë në humbjen e peshës. Ka shumë njerëz të cilët shkojnë për te kapaciteteve të tyre për të dobësuar apo për të patur një stomak të shesht. Në këto raste, tendenca është t'i provosh të gjitha pa treguar kujdes për pasojat që një mënyrë e tillë ka në organizëm. Zgjedhjet për humbjen e peshës së tepërt janë gjithnjë përpara syve dhe shumë të lehta dhe të shëndetshme. I tillë është edhe rasti i majdanozit, i cili është një pjesë e një kure të mrekullueshme dhe të shëndetshme për djegjen e yndyrës së tepërt. Konsumimi rregullt ditor i majdanozit është efikas për heqjen e yndyrës së akumuluar në zonën e barkut. Për më tepër, majdanozi përmban pak kalori dhe është plot me antioksidant, vitamina dhe minerale. Këto ushqyes ndihmojnë në largimin e lëngjeve të akumuluara në organizëm dhe fryrjeve të stomakut. Për këtë recet ju duhen 3 përbërës: majdanoz, limon dhe uthull molle. Uthulla e mollës përmban një substancë të njohur si acidi acetik, e cila djegin dyrnat. Një studim zbuloi se konsumi i rregullt i uthullës së mollës ka një ndikim në zvogëlimin e masës djamore në zonën e belit dhe jo vetëm. Por pirja e uthullës nuk e zgjidh problemin, madje nëse keni probleme aciditetin, duhet të keni kujdes. Rekomandohet të keni kujdes me sasin dhe mbi të gjitha të konsultoheni me mjekun tuaj. Limoni është një agrume e dobishme për largimin e toksinave nga organizmi. A i luan një rol thelbësor në shkrirjen e yndyrnave dhe pastrimin e organizmit. Ju duhen 2-3 luk gjelle me majdanoz të grirë të freskët. Hidhni 2 gota me ujë të valuar në një enë qelqi. Shtoni majdanozin dhe lëreni në ujë për 5 minuta. Kulloheni dhe lëreni të ftohet. Shtrydhni limonin dhe shtoni uthullën e mollës. Përzieni mirë dhe pieni me një herë. Lëngu duhet pirë i freskët me një herë pas përgatitjes, një herë në ditë. Receta me dafin dhe me kanel, ja si ta përgatis një çajin që ju dobëson
Brënda pak ditësh, çaj me dafinë dhe kanel është një pije e shkëlqyër, plot vlera ushqyese dhe mund të favorizoj humbjen e peshës. Që të dyja këto bim aromatike luajnë një rol të rëndësishëm në aparatin tretës duke përshpejtuar dobësimin. Nëse ky çaj kombinohet me një dietë të shëndetshme dhe të ekuilibruar, atëherë organizmi do të pastrohet lehtësisht, do të përmirësohet tretja dhe do të digjet yndyra e tepërt. Për të përgatitur, një çaj dobësues mjafton një shkop kanelle, 5 gjethe dafin dhe rreth 1 litër ujë. Përgatitja është shumë e thjeshtë. Vendosni ujin që të zjejë dhe hidhni kanelë dhe dafin duke e lënë për 15 minuta të vlojë. Më pas, lëreni të ftohet dhe filtrojeni para se të pini. Mund ta ruani në frigorifer në rast se nuk keni mundësi ta përgatisni të freskët. Shmangni pirjen e këtij çaji gjatë shtatzanis, ushqyerjes me gji, nëse vuani nga gastriti, ulçera, koliti, apo sëmundje të tjera neurologjike. Receta me hudhër që ju dobëson si me magji. Pesha e tepërt është për herë problem, e cila jo në pak raste mund të kthehet në shqetësuese. Ka shumë kura naturale për të dobësuar. Një ndër to është edhe ajo me bazë hudhre, rezultatet e së cilës do të vërehen në kohë të shkurtër. Përgatitja e kurës me hudhra. Përbërësi që do t'ju duhen janë 12 thelpin të mëdhenj hudhre, 2 kokra limoni, 1 dhe 1 e dyta litër ujë. Si ta përgatisni, qëroni thelpin të hudhrës me kujdes, pastroni limonët me ujë të rrjedhshëm dhe pritini në copsa të vogla me gjithë lëkurë. Vendosteni ujë në një tenxhere. Shtoni hudrat e shtypura bashkë me copat e limonit dhe vendosteni në zjarr të zin për 15 minuta. Më pas kullojeni lëngun dhe pijeni. Si ta konsumoni këtë kurë? Lëngun e përftuar mund ta ndani në 3 doza për çdo ditë. Rekomandohet që të pini nga një filxhan çaj me këtë lëng para se cilit nga 3 vaktet e ngrënjes. Kura përdoret për 3 ditë rresht. Kjo është receta e cila do t'ju bëj që të humbisni 4 kg brënda 4 ditëve. Njërëtit të cilët duan të humbasin pesh, e din se sa e vështirë është të heqësh kilogramët. Në fakt, aktualisht interneti është i tejmbushur me dieta që premtojnë rezultatet të menjëhershme për dobësim. Në vend që të përdorni këto dieta të dëmshme me rezultate të rreme, ne do t'ju tregojmë recetën e një pije e cila është cilësuar si një metod shumë e fuqishme për heqjen e kileve. Kjo pije duhet të konsumohet vetëm 4 ditë dhe rezultatet do jenë të menjëhershme. Me anë të kësaj pije, ju do të humbisni 4 kg për 4 ditë. Përbërësi që do t'ju duhen janë 8 gota me ujë, 1 lugë gjelle me ginger pluhur, 12 gjethe të freskëta nene gjiku dhe 1 kastravec dhe 1 limon i prerë në pjesë. Përgatitja, fillimisht përzieni të gjithë ingredientët në një enë dhe lërini të qëndrojnë gjatë gjithë natës në frigorifer. Ju duhet të pini 4 deri në 5 gota me këtë pije gjatë gjithë ditës. Niseni duke e pirë në mëngjes për vetëm 2 ditë dhe ju do të nisni të humbisni pesh. Në 4 ditë përdorimi rezultate do të jenë edhe më të mëdha. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.